Ma s'ka lek, ma qa kishte i treti për dasme dhe ti, ka latë gjyro kasë, s'ka lek, ma qa të hetosh, nan, oficere ka gjene, oficere qa ka 2.000 lek pension. Qa kishte mbrjet gjëtë 200 vjetëve, e, i treti në dasë. Po du të hetu e rion një vetë, që ka shpinë ke kodra, e, ke gëndë sula, ati ku e në strehuar 23 deputet për ses, i më dhëtë se i zë e i zetë për desë. Ke kodra, qa kodra gjëta? Kodra dillet, në fakta du tjetë kodra qëtësirave, ajo? Po flasë si qëpa Berisha për alancën e një prillit, të leseis me dhe alancën, kodra qëtësirave është dje? Dekord. Ja? Du të hetu e se këto i kanë kalemajt ke shkolla gja i zetë mjera në mujtë në vitë. Ku i djenë kështë i mërë të tisët mjera kërëta përshkeme, rogë. Kje qënë qënë i fshera se kapën të që e emisioni ishte i. Ku di unë piranja ta, fikë që përshke. I vëndë si ajdu të makinë, pështë pështë mrapat. Pra duen hetuar që gjithë aferët, utime të këtyre, me qënë shkojnë, me këtë dali, me këtë levizit. Ta kanë foto, ja këta dhe 4-5 deputet tjerë, 2 i kënë qeverisët, me këta të incenatorve. Ku jetë Monte Carlo, i kënë Nincë, i kënë Sandrope. Po opoziton, ku e kemi, zoti Murizi? Ku e shihni aktualisht? Në institucione se ju tha që nuk ka zë, edhe kur protestoi për 5 muaj, edhe pse mori dy komisione, edhe mori grupin e dialogut. Nuk ka lidhje me komisionet. Po diskutojmë për reformën zgjedhore, për rikthimin e koalicioneve, votën e diasporës. Opozita e nderuar për 3 vitesh kafshoi veten. Unë kam thënë 2019 që opozita do ta vuajë gjatë lathitjen kolektive dhe esterizmin e turp qelpsirave që sot belbzojnë si opozitar kur do gjithë mandatet. Skema më turp për opozitës 34 vite ka qenë ullërimat histerike në bord për dërë, di mandate, edhe këna këta, ku që ishte? Gjek Margaj, Bardhi, gjitha që përbëzojnë sot,